deklaroi pikërisht dje që ishte një gabim i bërë nga forcat ushtarake, por unë mendoj që ky është një veprim për të vazhduar të drejtën e tyre të pretenduar nga Izraeli në të drejtën ndërkombëtare për të mbrojtur dhe realizuar sigurinë e kombit të tyre. Ata duan të kontrollojnë dhe të pastrojnë një korridor, i cili quhet korridori Filadelfia, i quajtur, midis në territorin e Gazës, që lidh Izraelin edhe Egjiptin, në të cilën veprimtaria e Hamasit ka ndërtuar një sër tunelesh, mbi 50 tunele, ku ka armatime, ka shkëmbim të njerëzve të cilët hynë duke bërë veprimtari terroriste dhe tjera. Prandaj, Izraeli, me pamarësisht se ka një kërkesë direkte nga gjykata ndërkombëtare penale për të ndaluar ofensivën ndaj Gazës, duke patur parasysh që një numër tepër i madh njerëz pafajshëm, si gra dhe fëmijë, kanë humbur jetën, prapse prap ai vazhdon për arsye se mendon që siguria e tij është primare. Kjo është rezultati. Nga ana tjetër kemi një veprim presioni ndaj komunitetit ndërkombëtar. Spanja, Norvegjia, vendet të Bashkimit Evropian tashmë kanë njohur Palestinën, mendojnë që njohja e Palestinës do të rikthejë atë stabilitetin dhe paqen në rajon. Nga ana tjetër, mbledhja e Këshillit të Sigurimit sot mbasdite është thirrur nga Algjeria për ta shtruar edhe një herë çështjen e luftës dhe të konfliktit që ka Izraeli me Hamasin, sidomos në territorin e Gazës, që tani përbën një problem tepër të rëndësishëm ndërkombëtar me nga humbja e njerëzve të pafajshëm. Mirë, zotin Nesha, ju falenderoj shumë për kohën. Faleminderit.